Përshëndetje, sot faktikisht do të bëja një video shumë të shkurtër rreth fjalëve dhe mënyrës se si ne i përdorim fjalët. Tani fjalët faktikisht janë nga gjërat më të rëndësishme dhe tregojnë në të vërtetë nivelin e ndërgjegjes, tregojnë nivelin e frekuencës, tregojnë domethënë ku je ti për momentin. Por nga ana tjetër, mund të edhe ta kthejmë nga anë e kundërt, vetë fjalët pastaj që ti përdor, do të ndryshojnë edhe nivelin e ndërgjegjes, ndryshojnë pas edhe nivelin e frekuencës dhe të rritin në frekuencë. Pra fjalët që ne përdorim faktikisht krijojnë realitetin ton. Dhe ka shembuj pafund, për shembull, ka studime faktikisht për mënyrën e përdorimit të fjalëve, strukturën e fjalive gjithashtu. Po nëse do përmendim një studim, ka qenë një grup indigjenësh në Amerikë, një bashkësi individësh të cilët normalisht jetojnë të veçuar nga shoqëria, dhe është parë faktikisht ata nuk e për ata nuk ekzistonte fjala mërzi. Dhe kur thoshin për shembull nuk ekzistonte fjala as mërzi as depresion as gjë. Dhe kur ata ndiheshin keq, ata thjesht thoshin që thjesht kanë këtë ndjesinë sikur jam me grip. Do të thonë nuk është se ekzistonte. Dhe depresioni në ta nuk ekzistonte, pra ata thjesht e kalonin dhe nuk e gjykonin veten për atë gjë. Prandaj shoqëria jon faktikisht ka krijuar fjalë pafund, të cilat ne në një farë mënyrë na e detyrojnë, sikur e detyrojnë atë ndërgjegjen tonë të futet thellë më thellë në rrugë, të cilat domethënë dhe në hapësira të cilat s'ka pse të futet, sepse ndonjëherë nuk ka sens. Por edhe në momentin që ne duam të arrim diçka në jetë ose duam të krijojmë, edhe fjalët ndonjëherë na pengojnë që ne të krijojmë. Dhe un kam bërë një listë me fjalë për shembull, si nëse juve doni të krijoni realitetin tuaj, si të ndryshoni fjalët, do t'rregoj për shembull si e përdorni dhe si ta ndryshoni këtë fjalë në mënyrë të tillë që rruga drejt krijimit të jetë e hapur. Atëherë, asnjëherë për shembull mos tuaj ndoshta. Mos tuaj ndoshta. Ndoshta un jam i kështu, ndoshta un jam kështu. Thuaj gjithmonë un jam i Zotit, për shembull, un jam kështu, un jam ashtu. Tjetër, ndonjë ditë, për shembull, ndoshta ndonjë ditë do ta kem. Jo, do të thonë kjo është shkoj komplet nga anën e kundërt. Ana tjetër thuaj un mundem. Po un mundem, un jam i Zotit dhe un mundem. Tjetër, shpresoj. Jo, shpresoj se do ndodhi kjo. Jo, mos tuaj shpresoj. Do ndodh, ka për të ndodhur dhe ka ndodhur. Ndonjëherë edhe si taktikë është të thuar që kjo ka ndodhur tash, më ka marr fund ajo punë. Edhe pra, shpresoj, uroj që të bëhet, domethënë ideja është që të që mos qëndro asnjëherë në shpresa është e mirë, domethënë shpresa normal që është e mirë, por është ajo dëshira kur prapë ke dëshirë, po e di që s'do e kesh. Domethënë ndryshon, është janë disa ndryshime shumë të lehta që thjesht vjen rreth e vetja, domethënë edhe është thjesht domethënë mënyra e të ndjerit edhe se si e ndjen një fjalë kur e thua. Tjetër, un nuk do ta bëj këtë gjë, nuk do ta bëj dot kur. Mos e thuaj asnjëherë edhe fjalën kur, edhe mos e thuaj asnjëherë edhe fjalën un nuk do ta bëj. Por thuaj për shembull që hap pas hapi, edhe nëse të duket diçka që mund të jetë vështirë, thuaj hap pas hapi, do e bëj, do e kem, do e arrij. Edhe se në fund fundit normal që kur duam të krijojmë diçka, ndonjëherë është thjesht mendja ajo e cila merr impulse nga ambienti jashtëm, që të llogarisë atë përqindjen e suksesit, por nuk ka lidhje fare, ne kemi shumë pafund edhe të njerëzve që kanë arritur shumë gjëra pavarësisht se kanë qenë në fund, por në momentin që ti e programon veten për sukses, si të thuash është tamam, kur e programon veten për sukses, dhe në momentin që dhe ndryshon mënyrën e komunikimit, ndryshon mënyrën e komunikimit me të tjerë dhe me veten, bën normalisht punë me vete, lexon, mediton, bën ushtrime frymëmarrje, pra është edhe një punë e madhe nga mbrapa, por sot po flasim për mënyrën e të shprehurit. Për shembull diçka tjetër, as sikur, ose ndonjëherë të thotë po ti je kështu, as sikur ti ishan dhe unë ashtu, jo. Pra kjo është diçka që prapë të zbret. Mos thuaj asnjëherë kështu, thuaj
Un pranoj, do me thonë, un e pranoj, dhe thot, dhe kur qof se të thonë bëj një kompliment, ose të thonë diçka, ok, un e pranoj. Un e pranoj në jetën time, pra qëndro i hapur ndaj mundësive. Tjetër, un nuk do ta bëj kur, ose kjo s'do ndodh kur. Do të thonë prap përdorimi i fjalës kur, po që un besoj. Un besoj dhe le të bëhet më e mira. Është e vështirë. Edhe këtë fjalë, domethënë, ka shumë rëndësi që ta heqim nga fjalori jon, sepse në momentin që thua ti thua është e vështirë, pra çdo fjalë, domethënë që thoni, ju nuk është se i bëni mirë vetes, po thjesht programoni trurin tuaj që truri juaj në një farë mënyrë t'ju sjelli më shumë evidencë që kjo gjë është e vështirë. Nëse thua që kjo gjë është e vështirë, ti në të vërtetë nuk është se as nuk kërkon ndihmë të ndihmoj njëri, sepse e ke mbyllur dyert vetes, as nuk përpiqesh pasaj për të gjetur zgjidhje se prapë ke mbyllur dyert vetes, por akoma më keq programon trurin tënd, veten tënde, që kjo gjë është e vështirë dhe e programon veten dhe trurin, pastaj siç është i programuar, domethënë nga ne, ditë pas dite na jep të dhëna dhe impulse dhe fakte të tjera, na jep fakte të tjera të na vërtetoj atë që ne i kemi thënë vetes. Pra, është faktikisht është fillon një rreth vicios edhe ti bindesh akoma më shumë që ke të drejtë dhe nuk e kupton që faktikisht është truri jot që po të bind ty që ajo që i ke thënë është e vërtetë. Pra, është rëndësishme të dalim nga kjo, nga ky rreth vicios, duke ndryshuar fjalorin. Edhe kjo është e pamundur. Fjala e pamundur nuk do të përdorur. Përdor fjalën, domethënë mundet. Po mundet, pse jo? Mundet. Unë kam, unë mundem të arrij gjithçka, se i kam shënuar këtu. Unë mundem, mund të arrij gjithçka, çdo gjë është e mundur. Unë tashmë e kam, e ndjej, e vizualizoj, e kam parë veten aty. Dhe në momentin pastaj që normalisht ju vjen si dëshirë, ju vjen si ide, ju vjen si frymëzim, ju vjen sepse e keni aftësinë për ta bërë atë gjë. Dhe në momentin që e keni aftësinë për ta bërë atë gjë, atëherë edhe mundeni nëpërmjet hapave pasaj të caktuar që është muhabet tjetër, po sot pak a shumë ishte për mënyrën e komunikimit, mënyrën e fjalës, mënyrën se si juve flisni me veten tuaj, si cili është komunikimi brendshëm që keni me veten. Bëhuni shoku juaj më i mirë i vetes tuaj, shpulluni shoku i ngushtë. Mendoni që në qoftë se zëri juaj i brendshëm do ishte një person në shtëpi dhe t'ju fliste në të njëjtën mënyrë siç i flisni vetes, a do e mbani? Sa minuta do e mbani në shtëpi atë person? Kështu mendojeni. Prandaj shumë e rëndësishme mënyra si i flasim vetes, mënyra si i flasim të tjerëve dhe si i flasim për situatat, sepse ajo në fundit krijon realitetin, sepse na programon në mënyrë subkonsciente, pra ne nuk kemi të ndërgjegjshëm ndonjëherë çfarë flasim dhe si flasim vetes ndonjëherë. Prandaj kjo, duke qenë se kur nuk je i ndërgjegjshëm, kalon direkt në subkonsciencë dhe ti çdo ditë e më shumë e riprogramon veten me fjalë që në dukje duken të pafajshme, por nuk janë dashur të pafajshme. Prandaj në fund fare mund t'ju them një ushtrim të bëni me veten, mund ta vini re veten për shembull 5 herë gjatë ditës, mund ta vini re çfarë lloj fjalori përdorni dhe të rrisni vëmendjen dhe të rrisni nivelin e ndërgjegjes se cili është fjalori që përdorni. Mund t'i shkruani në një fletore, mund t'i shkruani diku dhe pastaj mund t'i ndryshoni dhe të gjeni alternativa të tjera për mënyrën e shprehurit. Shumë faleminderit, ju puth. Ciao.